Ne nuk jemi aktorë, unë e Muhamedi, po kemi pas disa eksperienca në aktrim amatorë. Mm -hmm. Kështu -hmm. Që që direkt, që futemi në rogën. Ashtu kemi njësë krejt. Po, si e kemi njësë me vërtet <laughs> si e njësë a unë? Unë un, prej vogël, të më është pa klishe kë unë që e vogël që nga fëmiria, po me të vërtet që e vogël e kam njësë aktrimin, e kam njësë me valzime, me këndime, edhe unë um, më sova me atë njënjën që t'jem në skenë, edhe prej aty nuk mund të shati nda asha skenas. Mm -hmm. A që sa kam lujt, po. Uh, cila ka qenë, themi, shfaqe ju të e parë në skenë? Uh, shfaqe i me parë ka qenë uh, angleze. Anglisht? Angleze, po, anglisht. E kemi punu me mësusën e ang anglishtës, që ishte një si workshop mm -hmm. për, uh për ambasadën amerikane. Edhe ishte një tekst me fëmijët do të me fëmit, me raca të ndryshme kështu diçka ishte. Ai s'm kujtohet. Më duket se edhe unë kam bërë diçka të tillë. Më duket se a ka qenë kjo diçka që është bërë në përshkolla të ndryshme për shumë vjet apo jo? Ja? Nuk e di. Se edhe mund kujtohet një, nuk e di, a ke bë, a ke bë një. Ka dhë. një të kryqit kuçi ishte pak si. Bështë të shpesh, ishte gjithë se kush vjen për ndarë ka drejkë, po ku dikoj doa janë a veqera. A të përshim edhe të skenarin drosht të gjithë vjetë, si dra. Po me dhja është konkretisht, se atër ishim gjimnasne. Po dhe, në ishte ma jere. Shkollë filore e kam bëgta. Shkollë fillore. Sa vjetë që ke qenë kur ke dalë për e në Po, klasë e katërt. Mirë po, e kam fillu prej klasë të... Prej në që... Si thunë, fëshnjore, po, fëshnjore. Po në çer në kopsht. Në kopsht. Jo, ne nuk kishim kopsht, do të thonë ne fillonim në ashtu thuhesh te. çfarë duhet në ato? Në kopsht të të Në kopsht mund shkosh 4 vjeç, 5 vjeç, këtu nisish prej 6 vjeç. Aha. Ësht një vjet para klasës parë. Interesant. Po, interesant këta emra të makur me non çer dhe kopsht. Këta emra natyrore, din çer dhe zogj, çer dhe me fëmijë.